Autori thotë, Dije të mëshiroftë Allahu i Lartësuar se çdo musliman dhe çdo muslimane e ka për detyrë t'i mësojë këto tri gjëra dhe të punojë me to. E para, fakti që Allahu i Lartësuar na ka krijuar, na ka furnizuar, nuk na ka lënë kot, pa qëllim, pa përgjegjësi. Por ai na ka dërguar të dërguar. Kush i bindet të dërguarit, do të hyjë në xhenet, dhe kush e kundërshton të dërguarin, do të shkojë në zjarrin e xhehenemit. Allahu i Lartësuar është krijuesi ynë. Për këtë çështje dëshmojnë argumentet logjike, argumentet fetare, logjika e pastër, por dhe argumente shqisore. Po e filloj me argumentet fetare. Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum." Ne ju kemi krijuar dhe ju kemi dhënë formë. Po ashtu Allahu i Lartësuar thotë: "Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Ne e kemi krijuar njeriun në formën më të bukur. Wa huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Allahu i Lartësuar është ai i cili ju krijoi juve prej balte. Njeriu i parë Ademi alayhis salam është krijuar prej dheri. Dheri u bë baltë i përzier me ujë. Balta u la derisa u bë argjile. E zezë, e ndotur. Min hameim mesnu, me, mesnun. Salsal, argjile. Të cilës nëse do ta, në të cilën nëse do ta trokasësh, i dëgjohet zhurmë. Allahu i Lartësuar i dha formë, formë njeriu dhe e la ashtu për një farë kohe Ademin alayhis salatu wassalam, aq sa dëshiroi ai. E krijoi e krijoi me brendi, domethënë bosh për brenda. Më pas Allahu i Lartësuar i dha shpirt. Kështu është krijuar njeriu i parë, ndërsa gruan, Havan, nënën e njerëzisë, Allahu i Lartësuar e krijoi nga brinja e Ademit, siç thotë profeti sallallahu alajhi wasallam në një hadith të vërtetë. Argumenti logjik. Krijesat e kanë një krijues. Njeriu ose ka krijuar vetveten, ose është krijuar pa krijues. Të dyja këto nuk janë të mundshme. Kështu që mundësia e vetme është që njeriu ka një krijues, dhe ai është Allahu i Lartësuar. T'i bëjë pyetjen njeriu vetes. Kam krijuar veten? Jo. Jam krijuar pa një krijues nga asgjëja dhe kjo s'është e mundur. Atëherë del vetëm një përgjigje, kam një krijues. Xhubejr ibn Mut'im radhiyallahu anhu sikurse shënon Buhariu në Sahihun e tij, sikurse shënon Buhariu në Sahihun e tij, dëgjon profetin sallallahu alaihi wasallam të lexonte Kur'an në namazin e sabahut në Mekë, ishte viti i çlirimit të Mekës. Profeti fillon me suren Tur dhe duke lexuar arrin ke ajeti i Kur'anit Em khuliqu min ghayri shay'in em humul khaliqun em khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. A janë krijuar ata nga asgjëja, domethënë pa krijues, apo ata kanë krijuar vetveten? Apo ata kanë krijuar qiejt edhe tokën, por ata nuk binden. Thotë Xhubejri, ky është argumenti logjik i prerë, i qartë dhe i padiskutueshëm që sjell Kur'ani. Thotë Xhubejri, radhiyallahu an, thotë kur dëgjova këto ajete të Kur'anit, gati zemra po më fluturonte nga besimi. Argumenti i fitrës, i natyrës, Allahu i Lartësuar na ka krijuar me natyrë të pa, me natyrë të pastër për ta njohur si Zot vetëm dhe për ta adhuruar Atë. Njeriu lind me prirje të natyrshme për të njohur një Zot dhe për ta adhuruar Atë të vetëm. Çdo njeri e ka të ngulitur. në karakter, në prirjet vetjake besimin e Zotit. Edhe ata që mohojnë ekzistencën e Allahut, këtë gjë e kanë nga kokëfortësia. Domethënë përbrenda e ndjejnë që ka Zot dhe e dinë që ka një Zot, por e mohojnë me kokëfortësi. Ndaj me ateistët nuk duhet lodhemi shumë. Sjellim argumentin logjik, argumentet fetare, i paralajmërojmë nga dënimi i Allahut se duket sikur ai nuk nuk beson, por faktikisht në brendi e ndjen. Në vetvete e di diçka të tillë. Prandaj Allahu çfarë thotë, ngaqë është çështje e qartë besimi i Zotit, është e njohur, nuk s'ka nevojë me u thellu shumë. E fillahi shekkun fatiri samawati wal ard, a ka dyshim ke ekzistenca e Zotit? Krijuesi i qiejve dhe i tokës? Domethënë Allahu në të drejtohet njerëzve sepse e kanë të ngulitur në zemër dhe s'ka dyshim kjo gjë. Dhe profetët kur janë përballur me kundërshtarët e tyre, në këtë mënyrë u kanë folur atyre. E fillahi shekkun, a ka dyshim ke ekzistenca e Allahut të lartësuar? Çdo njeri e ndjen vetvete se s'ka dyshim në ekzistencën e Allahut të lartësuar. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Ebu Hurejra ka treguar se Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë çdo foshnjë lind në fitra, por pastaj prindërit e tij e bëjnë çifut, krishter ose mexhusi. Domethënë fëmija lind me prirje të pastër për të njohur një Zot dhe për të adhuruar të vetëm. Dhe sikur të lihej fëmija pa ndërhyrje, Pa i thonë kush beso dhe apo mos beso. Kishte me deklaru besimin në një Zot dhe për të adhuruar atë. Por prindërit në shumicën e rasteve ose ambienti, shkolla bëjnë që njeriu të devijojë nga rruga e drejtë, bëhet krishter, bëhet ateist, bëhet çifut, mexhusi e kështu me radhë. Argumentet shqisore Lutjet që Allahu i Lartësuar ua pranon njerëzve në nevojë. Sa e sa njerëz në nevojë i janë lutur Allahut të Lartësuar dhe Allahu i Lartësuar e ka pranuar lutjen. Dikush ka pas sëmundje që mjekët i kanë thonë është e pashërueshme, mos u lodh kot. Janë është kput dhe është drejtuar Allahut të Lartësuar. Ka bërë lutje Allahut dhe Allahu subhanahu wa taala e ka shëru. Raste të tilla janë të shumta. Kudo njerëzit ngjojnë raste të tilla, se Allahu i Lartësuar u jep shenja njerëzve për ekzistencën e Tij, shenja, shenja të ndryshme të lloj-llojshme, shenja që nuk numërohen dhe çdo në çdo fis, në çdo lagje, në çdo qytet, në çdo vend po të pyesësh një ha, ka një rast po i thanë mjekët nuk shërohet, po bëri lutje shëroi Allahu. Dikush ka qenë duke u mbytur, iu lut Allahut, madje ka pas dhe ateistë që kanë qenë rrezik, Në momente, momente nevoje, janë drejtu Allahut, Allahu i Lartësuar i ka shpëtuar. Këto janë shenja, emmen juxhibul mudtarra idha da'ah, wa jekshifu su. Kush është ai që ia pranon lutjen nevojtarit, kur i lutet dhe që e largon të keqen? Ai është Allahu. Argument për ekzistencën e Zotit dhe argument se vetëm ai meriton adhurimin dhe askush tjetër përveç tij, përderisa ai pranon lutjen nevojtarit, Ai meriton adhurimin dhe asgjë tjetër veç tij. Argument tjetër shqisor, shqisor, do të thotë që njeriu e kap me shqisa. Janë mrekullitë e profetëve. Ibrahimin alayhis salatu wasallam nuk e dogji zjarri. Për Musain alayhis salatu Musai alayhis salatu wasallam hodhi shkopin dhe u kthye në gjarpër gjigant dhe ato që kishin bën magjistarët, shkopit dhe litarët që magjistarët me marifet kishin bërë të lëviznin dhe njerëzve u dukeshin si si gjarpri dhe ia mbathën gjarpri i përpiu të gjithë, i gëlltiti dhe magjistarët u gjunjëzuan, e pranuan të vërtetën dhe i ranë sexhde Allahut të lartësuar. Në kohën e Musait, njerëzit ishin dhënë fort mas magjisë. Magjistarët çfarë dinin, siç kanë treguar komentuesit e Kuranit, dinin marifete, stile, hile, Vetitë e lëndëve, domethënë kimi, biologji, këto lloj muhabete që janë kohën tonë, po ata e dinë sipas nivelit kohës tyre. Dhe këto i përdornin shumë mirë me marifet dhe ishin mjeshtra për të mashtruar njerëzit. Në fakt nuk për nuk ndryshonin realitetin e gjërave. Ë? Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Duke Në imagjinatën e njerëzve në sytë e tyre sikur ato lëviznin dhe ia mbathën nga frika. Por në fakt nuk ndryshuan realitete, thjesht dinin ca marifete. Në kohën tonë. Magjistarët për mu në kohën tonë janë shkencëtarët ateistë, materialistë. Njohin marifete, hile dhe stile që nuk i njohin njeh masa e njerëzve. Thotë ne kemi kërkuar shtresat e tokës. Ne njohim imtësirat e trupit të njeriut. Ne njohim ligjet e gjithësisë. A është kështu, është ashtu, fusin teori të rrejshme për të mashtruar njerëzit. Domethënë marifete shejtanie, djallëzore të tipit marifeteve që kanë pas magjistarët në kohën e Musait alayhi salatu wassalam. Si përballemi me ta? Si shkopi i Musait alayhi salatu wassalam. Ekzistenca e Allahut është e qartë. Çdo teori që bie ndesh me këtë fakt është mashtrim. Është më e qartë se sa dielli në mes ditës. S'ka mundësi që njeriu të krijohej rastësisht. Gjithësia të bëhet rastësisht. Pra mrekullitë e profetëve. Musa, profeti ynë sallallahu alaihi wasallam ka patur më shumë se një mrekulli, si shtimi i ushqimit, shtimi i ujit në disa raste, pranimi i lutjeve, fitoret e përnjëpasnjëshme që i ka dhënë Allahu i Lartësuar, mbrojtja që i ka dhënë Allahu, lajmet që ka dhënë profeti dhe janë përmbushur ashtu siç ka thënë ai, mrekullitë shkencore të Kur'anit. Në këtë kontekst njerëzit njohin dhe kerametet. Kerametet, gjendjet e jashtëzakonshme që shfaqen që Allahu ua jep si dhuratë si mirësi besimtarëve të mirë që ndjekin rrugën e profetit, nuk flasim për fallxhorë, magjistarë dhe gjendjet e tyre. Flasim për besimtarët e mirë që ndjekin sunetin e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Janë shenjë mbi besnikërinë e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Sepse ua jep Allahu i Lartësuar atyre kerametet, sepse ata janë besimtarë të mirë, ndjekin rrugën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kjo nuk do të thotë se këta që kanë keramete janë më të mirë se të tjerët. Kjo është çështje tjetër, nuk është koha për të folur për këtë pjesë me fjalë. Por ato janë shenjë mbi ekzistencën e Allahut. Dikush sheh një ëndërr dhe i del siç e ka pa. Kjo është argument që ekziston shpirti. Dhe ekziston ai që ka kriju shpirtrat dhe ai që ka paracaktuar gjërat. Allahu i Lartësuar ka vënë si shenjë ëndrrat që dalin siç i ka pa njeriu mbi ekzistencën e shpirtit dhe këto ekzistojnë kudo. E tjetër, dikush ka qenë në vështirësi, mundim, e ka shpëtuar Allahu në mënyrë të jashtëzakonshme, e ka shëruar në mënyrë të jashtëzakonshme, i ka dhënë ndihmë në mënyrë të jashtëzakonshme. Këto janë shenja mbi ekzistencën e Allahut subhanahu wa taala. Wa razaqana, Allahu na ka krijuar dhe na ka furnizuar. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an, Kul men yerzuqukum min as-samawati wal ardi, Thuaj kush ju furnizon juve nga qiejt dhe toka? Ai është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Argument suneti që furnizuesi ynë është Allahu i Lartësuar, Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se kur foshnja i mbush 4 muaj në barkun e nënës, dërgohet meleku dhe i shkruan katër gjëra. Wa yu'maru bi katbi arba'i kalimatin. Rizqihi wa ejeli ejelihi wa rizqihi wa amelihi wa shaqiyun aw sa'id i shkruhet exheli afati i jetës mjetet e jetesës rizku e punët që ka për të bërë dhe fati nëse do të jetë fatlum ose fatzi të gjitha këto gjëra i shkruhen njeriut kur është në barkun e nënës argumenti logjik njerëzit kanë nevojë për ushqim dhe për pije për mjete jetese dhe këto gjëra ua siguron Zoti. Këto gjëra ua jep Allahu subhanahu wa taala. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an: "Afara'aytum ma tahruthun? A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un? Law nasha'u ja'alnahu hutaman fa dhaltum tafakkahun inna lamughramun." Më tregoni për bimët që ju i mbillni. A ju i mbini ato në tokë? A ju bëni që të mbijnë fara? Apo ne bëjmë që të mbijnë dhe të dalin bimët? Sikur të dëshironim ne, thotë Allahu i Lartësuar, ne do t'i bëjmë copë, do t'i dërrmonim. Edhe ju do të habiteshit, edhe, edhe kishit për të thënë, ne jemi të dështuar, të humbur dhe të dënuar. Madje përkundrazi ne jemi të privuar nga rrizku. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun? Më tregoni për pi, për ujin të cilin ju e pini. A antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun? A ju e keni keni zbritur reshjet e shiut nga retë apo ne i kemi zbritur ato? Allahu i Lartësuar nga retë i zbret reshjet e shiut dhe mbushen lumenjtë, mbushen liqenet e kështu me radhë dhe gjejnë njerëzit burimet, burimin e pijes, të ujit, burimet e ujit. Lau nasha'u ja'alnahu ujaja falawla tashkurun. Po të dëshironim ne thot Allahu i Lartësuar, Ujërat do t'i bënim të papijshme, të kripura. Atëherë, a nuk falënderoni? Efara'aytumun nara allati turun, më tregoni për zjarrin që ju e ndizni, lëndët drusore, të cilat njerëzit i përdorin për për zjarr. A antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un? A ju e keni krijuar pemën e cila ndizet zjarr? Apo ne e kemi krijuar ato? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Ne e kemi bërë zjarrin, thotë Allahu i Lartësuar, si përkujtim për zjarrin e xhehenemit dhe gjithashtu si mjet për udhëtarët, për musafirët kanë nevojë që të ngrohen e kështu me radhë dhe Allahu i Lartësuar u ka dhënë drutë, lëndët drusore që t'i ndezin dhe të ngrohen. Wa lam yatrukna hamala. Allahu i Lartësuar nuk na ka lënë pa kuptim, pa qëllim, por na ka krijuar me kuptim dhe me qëllim. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an: "Efa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un." A menduat ju se ne ju kemi krijuar kot dhe se ju tek ne nuk do të ktheheni? E yahsabu al-insanu an yutraka suda, a mendon njeriu se do të lihet kot, pa qëllim, të mos urdhërohet, të mos ndalohet, të mos ketë përgjegjësi, s'ka mundësi. Nuk është e mundur që Allahu i Lartësuar, i cili është i urtë dhe çdo gjë e vën në vendin e vet, të ketë krijuar njeriun kot. Njeriu që e pranon se ka Zot, por nuk pranon urtësinë e krijimit, thotë nuk ka, nuk kërkon gjë Zoti prej meje. S'di unë se Zoti kërkon diçka prej meje. Domethënë me fjalë të tjera, domethënë që s'du t'ia di për Zot. Ne i bëjmë pyetjen. Zoti është i urtë apo jo? Zoti i krijon gjërat me qëllim apo kot? Nëse do të thotë që i krijon kot, ky nuk beson Zot, është kokëfortë. E nëse thotë që Zoti është i urtë dhe çdo gjë e vën vendin e vet, dhe kjo i përshtatet madhërisë Zotit, i themi, kush është urtësia e krijimit të njeriut? Do të detyrohet që me pranuar atë që ka thënë Kur'ani dhe Suneti. Kjo është përgjigja që ju japim indiferentëve. Tjetër i themi, një njeri që mbahet për i urtë dhe i mençur, kur bën një mjet, prodhon një aparat, një makineri, e bën me kuptim apo kot? Nëse njeriu i mençur do bënte një punë kot, do ishte i kritikueshëm apo i lavdërueshëm? Do thotë, i kritikueshëm, i sharë. Po atëherë Zoti i gjithësisë, si ka mundësi që njeriun krijesën më të bukur ta ketë bë kot? Kjo nuk është e mundur. Pra ai i cili thotë se njeriu, ekzistenca e njeriut s'ka kuptim dhe njeriu është krijuar pa qëllim, mendon keq për Zotin. Nuk e njeh lavdinë e Zotit, nuk e njeh urtësinë e tij, s'e njeh madhështinë e tij. Si i përshtatet krijuesit të gjithësisë që krijesën më të bukur ta ketë kriju pa qëllim dhe kot. Allahu përkundrazi thotë autori, s'na ka krijuar Allahu kot, po na ka krijuar me qëllim, na ka dërguar profet. Allahu i Lartësuar na ka marrë besën për ta adhuruar të vetëm. E para. E dyta na ka krijuar me natyrën për ta pranuar si Zot dhe për ta adhuruar të vetëm, fitra. Dhe fitra është rrjedhimi i asaj besës që i kemi dhënë Allahut që kur na ka nxjerrë nga shpina e Ademit. Dhe e treta Zoti i Madh na ka dërguar dhe profet. Kush i bindet profetit hyn në xhenet. Kush kundërshton profetin shkon në zjarrin e xhehenemit. Ka treguar Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu se Allahu i Lartësuar i nxori pasardhësit e Ademit nga shpina e Ademit në një luginë që quhet Na'man në afërsi të Arafatit dhe kërkoi prej tyre të dëshmonin ndaj vetvetes, duke u thënë, Elestu bi Rabbikum, a nuk jam unë Zoti juaj? Thanë, po si jo. Dëshmojmë që ti je Zoti jonë. Thanë, po, dëshmojmë që ti je Zoti jonë. Tha Allahu i Lartësuar, ua u nxora nga shpina e Ademit dhe u vura të dëshmoni, ta pohoni këtë gjë që të mos thoni ditën e gjykimit ne s'e kemi ditë këto. Apo të mos thoni që ne kemi gjetë baballarët tanë në një rrugë dhe kemi ndjekur rrugën, ata kanë qenë shirk dhe ne si si imitues të tyre kemi ndjekur rrugën e tyre, atëherë si po na dënon për shkak të fajit të atyre që sajuan besimin e kotë të shirkut të idhujtarisë, efetuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu i lartësuar ka me i thonë njeriut që do të ketë dënim më të lehtë në zjarrin e xhehenemit ditën e gjykimit. Ka do i thotë Allahu i lartësuar, o biri i Ademit, sikur të kishe gjithçka në tokë, a kishe me e dhënë për të shpëtuar nga dënimi i Allahut të lartësuar? Do thotë po. Allahu do t'i thotë gënjeve, kam kërkuar prej teje diçka më të lehtë se kjo. Të mora besën kur ishe në shpinën e Ademit. Të mos më bëje shok asgjë, të më adhuroje të vetëm pa më bërë shok, por ti nuk pranove dhe më bëre shok. Dijetarët që kanë shpjeguar këto argumente kanë përmendur, komentuesit e Kuranit, shpjeguesit e haditheve kanë përmendur se Allahu i Lartësuar i nxori pasardhësit e Ademit nga shpina e Ademit në botën e atëhershme. Në të vegjël sa milingonat, por në formë njeriu, secili kishte atë formë që do të kishte më pas kur të lindte nga nana. Allahu subhanahu wa taala u dha aftësinë për të folur dhe dhe për të kuptuar. Edhe pastaj u mori besën. A nuk jam unë Zoti juaj? Thanë, po si jo, ne dëshmojmë. Allahu i dha secilit një një rrezatim, shkëlqim drite. Kjo është ajo fitra që do të kishim më pas. E para pra i kemi dhënë besën Allahut, e dyta na ka krijuar me fitre që ta adhurojmë vetëm dhe e treta Allahu na ka dërguar profet. Allahu është i mëshirshëm, megjithëse i kemi dhënë besën atij dhe na ka krijuar me natyrën që ta adhurojmë vetëm, përsëri ai nuk e dënon njeriun pa i çu profet. Kur vjen profeti, nëse njeriu që ka devijuar i bindet profetit, hyn në xhenet. E nëse e kundërshton profetin, Ai shkon në zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruajt prej tij. E para dërgimit të profetit, para dërgimit të profetit, pra në qoftë se njeriut nuk i ka arritur mesazhi hyjnor dhe vdes në shirk, atë Allahu i Lartësuar e vë në provë ditën e gjykimit. Flasim për ata të cilët nuk kanë pranuar Islamin. Ndërsa njerëzit që kanë pranuar Islamin e kanë Islamin e kanë besimin e përgjithshëm, po bin në një punë shirku nga padituria dhe nuk u ka arritur argumenti Nuk u është thënë që kjo punë është shirk dhe ka vdet, kanë vdekur në atë gjendje. Këta njerëz quhen muslimanë dhe justifikohen nga padituria, po kjo është çështje tjetër. Pra Allahu i Lartësuar na ka dërguar profet, kush i bindet profetit shkon në xhenet, kush e kundërshton atë shkon në zjarrin e xhehenemit. Allahu i Lartësuar thotë në Kur'an: "Wa men yuti'i Allaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-'azim." Kush i bindet Allahut dhe të Dërguarit të Tij, Allahu i Lartësuar e çon në xhenete në në nën të cilët rrjedhin lumenj ku ka për të qëndruar përgjithmonë. Wa men ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududah. Dhe kush e kundërshton Allahun dhe të Dërguarin e Tij dhe i tejkalon kufijtë e caktuar nga Allahu i Lartësuar, Allahu i Lartësuar e çon në zjarrin e xhehenemit ku ka për të qëndruar përgjithmonë. Ai do të ketë dënim poshtrues. Profeti sallallahu alejhi ve sellem ka thënë në një hadith të saktë, Kullu ummeti yadkhuluna al-jannata illa man aba. Të gjithë njerëzit e ymmetit tim do të hyjnë në xhenet përveç atyre që nuk duan. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man 'asani faqad aba. Profeti sallallahu alejhi ve sellem tha, Kush më bindet mua do të hyjë në xhenet, e kush më kundërshton mua, ai ka refuzuar që ai ka refuzuar që me hy në xhenet. Argumenti për këtë që u tha se Allahu i Lartësuar na ka dërguar profet është fjala e Allahut të Lartësuar dhe kush i bindet profetit shpëton e kush e kundërshton atë hyn në xhehenem është fjala e Allahut të Lartësuar inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum ne ju kemi dërguar një të dërguar që është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam si dëshmitar ndaj jush Profeti sallallahu alejhi ve sellem është dëshmitar ndaj xhinëve dhe njerëzve për punët e tyre në ditën e gjykimit. Wa kedhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kështu ne thotë Allahu i Lartësuar ju bëmë ju një popull i drejtë dhe i zgjedhur. Populli më i mirë, ymeti më i mirë, që ju të jeni dëshmitarë ndaj njerëzve, dëshmojmë për profetët që e kanë përcjellë mesazhet dhe dëshmojmë ndaj popujve të profetëve në ditën e gjykimit. Wa li yakuna ar-rasulu alaykum shahida dhe që i dërguari të jetë si dëshmitar ndaj jush. Pra profeti Muhammed alayhi salatu wasallam në ditën e gjykimit ka me dëshmuar ndaj punëve të njerëzve dhe të xhinëve. Kema arsalna ila fir'auna rasula, pastaj thotë Allahu i lartësuar, ne ju dërguam pra ju profet, ashtu sikurse i dërguam dhe Firaunit profet. Profeti që Allahu i lartësuar dërgoi tek Firauni është Musa alayhi salatu wassalam. Musai shkon me mesazh nga Allahu tek Firauni, Beso një Zot dhe leri të lirë Benu Israilët. Ky ishte mesazhi. Por kush qe qëndrimi i Firaunit? Fa asa Firaun ar-rasula fa akhadhnahu akhdhan wabila. Thotë Allahu i lartësuar, Firauni e kundërshtoi të dërguarin. Dhe ne, thotë Allahu i lartësuar, i dhamë atij një dënim shkatërrues të rëndë të ashpër. Këtu Allahu na tërheq vëmendjen. Mos kundërshtoni profetin siç e kundërshtoi me kokëfortësi dhe kryeneçësi Firauni, se kush e kundërshton profetin ashtu, ka me pësuar siç pësoi Firauni, paria dhe ushtria e tij. Kush qe dënimi që Allahu i Lartësuar i dha Firaunit në këtë dynja e mbyti në det. Në varr i paraqiten dënimit mëngjes dhe mbrëmje. Ndërsa në Ditën e Gjykimit do të hyjnë në një dënim dhe ma të fortë, En-naru yu'raduna 'alejha ghuduwwan wa 'ashiyya, wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Çështja e parë pra Allahu na ka krijuar, na ka furnizuar, s'na ka lënë kot, na ka dërguar profet, kush i bindet hyn në xhenet e kush e kundërshton atë hyn në zjarrin e xhehenemit. Çështja e dytë që duhet ta dimë thotë autori është fakti en Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi. Allahu nuk pëlqen që ndonjëri t'i bëjë shok atij në adhurim. Nuk e pëlqen Allahu i Lartësuar që me i bërë shok diçka apo dikë në adhurim. Qoftë ky që i bën shok Allahut të Lartësuar ndonjë melek i afruar tek Zoti apo ndonjë nebi, lajmëtar që Allahu i Lartësuar e ka dërguar tek njerëzit. Allahu nuk pëlqen shirkun. Wala yarda li ibadihi al-kufr, thotë Allahu i Lartësuar, Allahu i Lartësuar nuk e pëlqen kufrin për robërit e tij. Çdo gjë ndodh me caktimin e Zotit, po Allahu nuk i pëlqen të këqijat. Allahu nuk e pëlqen kufrin, nuk e pëlqen shirkun. Zoti i Madh pra nuk pëlqen që njeriu atij t'i bëjë shirk. Zoti i Madh është i vetmi që meriton të adhurohet, askush tjetër përveç Tij. S'ka gjë që meriton të adhurohet në vend të Allahut subhanahu wa ta'ala. Qoftë melek, qoftë i dërguar dhe çfarëdo lloj gjëje tjetër. Ai që meriton adhurimin është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, krijuesi i gjithësisë. Profeti sallallahu alejhi ve sellem në një hadith na ka thënë: "Wa yarda lakum thalath." Allahu i Lartësuar ua pëlqen tri gjëra: "En ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a." Ta adhuroni të vetëm dhe të mos i bëni shok asgjë. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Të kapeni të gjithë për litarin e Allahut dhe të mos përçaheni. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrahu alaykum. Dhe të jeni të çiltër dhe ta këshilloni me sinqeritet atë njeri që Allahu i Lartësuar e ka bërë prijës dhe drejtues të tyre. E para, Allahu i Lartësuar pra pëlqen që ta adhuroni të vetëm e të mos i bëni shok atij asgjë. Shirku vëllezër është një krim i madh. Është një gjynah shumë i madh. Allahu i Lartësuar nuk e fal shirkun, Ai fal gjynahet e tjera veç shirkut, ndërsa shirkun Allahu i Lartësuar nuk e fal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Allahu i Lartësuar nuk fal me i bë shok atij. Ndërsa gjynahet e tjera nën shirkun ia fal kujt të dojë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith të saktë, "Men laqi Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna." Kush takohet me Allahun ditën e gjykimit pa i bërë shok gjë hyn në xhenet. E kush takohet me Allahun e Lartësuar ditën e gjykimit, ndërkohë që i ka bërë shirk, me shirk, ai hyn në zjarrin e xhehenemit. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Xhamitë janë për Allahun. Ndaj, mos lutni askënd tjetër bashkë me Allahun subhanahu wa ta'ala. Xhamitë janë faltoret ku ne i biem sexhde Allahut, ku bëjmë ibadet për Allahun e Lartësuar. Thot Allahu, xhamitë janë për Allahun, ndaj mos i bëni shok në lutje, në adhurim dhe një nga adhurimet është dhe lutja Allahut të Lartësuar asgjë. Çështja e tretë që duhet ta di çdo musliman dhe muslimane është fakti se ë njeriu që i është bindur të dërguarit të Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që e ka njësuar Allahun subhanahu wa taala, duhet që të mos tregojë dashamirësi për ata që kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarin e tij. Njerëzit ndahen në. Miq të Allahut dhe armiq të Tij. Partia e Allahut dhe partia e Shejtanit. Pala e Allahut, partia e Allahut e lartësuar, ata që besojnë në Allahun dhe në ditën e gjykimit, nuk tregojnë dashamirësi për ata që janë kundërvënë Zotit. Për ata që mohojnë Allahun, për ata që mohojnë fenë e Zotit, për ata që i bëjnë shok Allahut subhanahu wa taala. Pra, muslimani nuk tregon dashamirësi për armiqtë e fesë islame. Armiqtë e Allahut dhe të dërguarit të Tij, kundërshtarët e Allahut dhe të dërguarit të Tij, qofshin këta dhe njerëzit më të afërm. Dhe argument për këtë është fjala e Allahut të lartësuar në Kur'an, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Thotë Allahu i lartësuar, nuk ke për të gjetur njerëz të cilët besojnë në Allahun dhe në ditën e gjykimit, në ditën e fundit, të tregojnë dashamirësi për ata që i kundërvihen Allahut dhe të dërguarit të Tij. Kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarit të Tij, kundërvihen Allahut dhe të dërguarit të Tij, tregojnë armiqësi ndaj Allahut dhe të dërguarit të Tij. S'ke për të gjetur njerëz të tillë, thotë. Qofshin këta dhe prindërit e tyre, bijtë e tyre, vëllezërit e tyre apo farefisi i tyre. Nëse njeriu është kundërshtar i Allahut, i kundërvihet Allahut dhe është me palën e shejtanit, jo me palën e Rahmanit, duhet mos tregojmë dashamirësi për ta, qoftë edhe i afërmi jonë. Kështu thot Allahu i lartësuar, nuk ka besimtar të mirë dhe të plotë që tregon dashamirësi për ta. Këta njerëz që kanë kanë wala për besimtarët dhe bara, domethënë tregojnë dashuri dhe për besimtarët dhe dashamirësi për besimtarët dhe miqësohen me besimtarët nga njëra anë dhe nga ana tjetër distancohen. Tregojnë urrejtje kundrejt armiqve të Allahut dhe të dërguarit të Tij të fesë islame. Njerëz që janë të tillë pra, Allahu i lartësuar ka forcuar besimin në zemrat e tyre dhe i ndihmon me fitore nga ana e Tij. Me Kur'anin, me argumentet, me dritë nga ana e Tij. Dhe Allahu i Lartësuar ka për t'i futur këta njerëz në në xhenete nëpër të cilët rrjedhin lumenj ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Radiyallahu anhum wa radu an. Allahu është i kënaqur me ta dhe ata do të jenë të kënaqur me të. Këta janë partia e Allahut, Hizbullah, partia, grupi, pala e Allahut. Siç e thash, ka parti të Allahut, grup të Allahut, ka edhe parti të shejtanit. Ulaika hizbullah, ela inna hizballahi humul muflihun. Me të vërtetë, partia e Allahut do të dalin fitimtarë. Ata do të jenë shpëtimtarë. Por çfarë gjykimi ka miqësimi me qafirat? Rasti kur njeriu tregon dashamirësi ndaj jomuslimanëve, ndaj qafirave. Në fakt, Allahu i Lartësuar thotë në këtë ajet Kur'an, nuk do gjesh njerëz që besojnë ke Allahu dhe ke dita e gjykimit, domethënë që kanë Besimin e detyrueshëm, El iman el wajib, besimin e plotë të detyrueshëm. Pra, s'ka mundësi që njeri të ketë besim të plotë dhe të detyrueshëm dhe të tregojë dashamirësi ndaj qafirave. Po a ka mundësi që njeriu të ketë një farë besimi dhe me megjithatë të tregojë një farë dashamirësie ndaj qafirave? Ka mundësi. Por ky musliman është gjynahqar, e ka besimin të mangët. Atëherë, Për ta sqaruar më qartë dhe më mirë këtë çështje. Në qoftë se një njeri tregon një farë dashamirësie për kafirat, kundërshtarët e Allahut dhe të dërguarit të Tij, duke pëlqyer fenë e tyre, ai është qafir. E në qoftë se njeriu tregon një farë dashamirësie për qafirat, ose bën një farë bashkëpunimi me qafirat kundër muslimanëve dhe interesave të muslimanëve, për interesa dynjoje, për shembull për të rujt postin, për të fituar një farë pasurie, se i japin diçka prej dynjosë, e ndërkohë e ka besimin si musliman ke Allahu ke dita e gjykimit nuk i bën shok Allahut të lartësuar, s'e pëlqen fenë e tyre, Ky njeri është besimtar i dobët, është gjynahqar i madh, por nuk është qafir. Ku është argumenti për këtë? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikurse shënon Buhariu në Sahihun e tij nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ka dërguar Aliun dhe Miqdadin të gjinin një grua. tek një kopësht, një Raudatu el Khakh. Në fakt Profeti sallallahu alejhi ve sellem kishte ndërmend me çu me shku me ushtri me çliru Mekën. Por nuk donte që mekasit të merrin vesh lajmin se Profeti kishte lëvizur drejt tyre. Dhe përmendet nëpër librat e sirës se Profeti sallallahu alejhi ve sellem ka thënë Allahumma khudhil uyuna wal akhbar, o Allah mos lejo që Kurejshëve t'u arrijë lajmi. Mirëpo njëri nga shokët e Profetit që kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, që quhej Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu an, nga që ishte i ardhur në Mekë, nuk ishte vendas, nuk ishte fis në Mekë, kishte të afërmit e tij në Mekë, familje, njerëz të familjes, por nuk ishte fis për ta mbrojtur, se atje ishte sistem fisnor. Dhe nisur nga dëshira për të mbrojtur të afërmit e tij dhe për të mbrojtur pasurinë e tij, i çon letër disave prej idhujtarëve, domethënë kokave të Mekës, që profeti po bëhet gati me u luftu. Kështu thotë hadithi në Sahihun e Buharit. Allahu Allahu i lartësuar ia dërgon lajmin profetit Domethënë profeti e merr vesh nga qielli lajmin. Dhe dërgon Aliun dhe Miqdadin, hadithi në Sahihun e Buharit. Thotë shkoni në Rawdatul Khakh, është një vend, edhe do gjeni atje një udhëtare, një grua, ka një letër, merrja letrën dhe silleni këtu. Shkojnë ata. E gjetën në Rawdatul Khakh. Shkun me kal, me shpejtësi. Edhe i thanë nxirre letrën. Tha s'kam letër me vete. I thanë do të nxjerrësh letrën ose kemi me t'i zhvesh rrobat edhe se profeti nuk ka gënjyer dhe ne s'po gënjejmë. Atëherë ajo u detyrua dhe nxori letrën nga gërshetat. E morën letrën e çojnë ke profeti sallallahu alejhi ve sellem, lexohet letra, në letër nga Hatib ibn Ebi Belta, kështu shkruhej, për disa idhujtarë të Mekës, edhe i tregonte se çfarë kishte vendosur profeti sallallahu alejhi ve sellem me bë. Profeti e thirri Hatibin, kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Thot profeti sallallahu alejhi ve sellem, "Ma hamalaka ala hadha ya Hatib?" Kjo pyetje është me rëndësi vëllezër. Ç'të shtyri ta bëje këtë veprim? Kjo tregon se ka shkoqitje. Po të ishte qafir dhe veprimi i tij të ishte kufër pa shkoqitje, s'kishte me pyet profeti. Po profeti e pyeti, çka do të thotë se veprimi në këtë rast ka shkoqitje. dhe kur një musliman, njëri që ka besimin e përgjithshëm si musliman, shfaq islamin, tregon një farë dashamirësie për qafirat apo bashkëpunon në një farë mënyre me qafirat kundër interesave të muslimanëve, duhet me bo pyetjen për çfarë e ka bo apo direkt me e bo qafir, me bo pyetjen. Kjo rrugë e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Tha o i dërguari i Zotit, tha këtë punë, tha unë nuk e kam bo se pëlqej fenë e tyre, si dalje nga Islami, Por tha, Muhaxhirët kanë fisin e tyre në Mekë dhe ua mbrojnë të afërmit, ndërsa unë jam njeri i ardhur në Mekë dhe desha me u bo një nder, një të mirë, që ata të ma kujtonin dhe të mbronin të afërmit e mi. Profeti tha, Të vërtetën u ka thënë Hatibi. Prandaj mos thoni veçse fjalë të mira. Por Omeri radijallahu anhu tha, O i dërguari i Allahut, ky njeri ka tradhtuar Allahun dhe të dërguarin e Tij. Ky njeri ka ka bo veprim nifaku, domethënë Është bë munafik. Prandaj thotë më jep leje që ta heq qafet. Profeti sallallahu alaihi wasallam i thotë: "Wa ma adraka ya Umar?" La'alla Allah ittala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ku e di ti Omar, mbase Allahu i Lartësuar i ka vështruar ata që morën pjesë në luftën e Bedrit dhe u ka thënë, bëni çfarë të dëshironi, se Allahu i Lartësuar ua ka falur juve gjynahet. Profeti e quajti gjynah veprimin e tij, një. E dyta, Profeti për ka përmendur se e mira e për pjesëmarrjes tij në Bedër e ka fshirë gjynahun e tij. Apo jo? Tani lind pyetja, nëse veprimi i tij do ishte kufër i madh sikurse thonë ca njerëz, a ka mundësi që puna e mirë ta fshijë kufrin? S'ka mundësi. Kështu që veprimi i tij ka qenë veçse gjynah. Dhe prandaj Imam Esh-Shafi'i, që është një faqih i madh i umetit tonë, ka thënë që kjo çështje ka shkoqitje. Qoftë se njeriu e bën, domethënë, për interes dynjaje, jo duke pëlqyer fenë e qafirave, ë bën gjynah të madh, por nuk del nga feja. Të njëjtin shpjegim ka bërë dhe Ibn Taymije dhe Ibn Qayyim, e këta janë faqihat e mëdhenj të ymmetit tonë. Dhe për shkak të Hatibit, Allahu i Lartësuar ka shpallur ajetin e Kur'anit: "Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a." Tulquna ilejhim bil mawadda, O besimtarë, mos i bëni armikun tim dhe armikun tuaj miq. Allahu i Lartësuar pra u është drejtuar si besimtar. Hatibit i është drejtuar si besimtar, çka do të thotë se me atë veprim Hatibi nuk doli nga feja dhe veprimi i tij nuk ishte kufër. Më tej autori thotë dije të drejtoftë Allahu nga e mara, të drejtoftë Allahu i Lartësuar drejt bindjes dhe respektit ndaj Tij. Se El Hanefi, Hanifija. Millete Ibrahim, se El Hanifije, rruga fetare e Ibrahimit, ç'është El Hanifije, Hanif, Hunefa, e kemi dëgjuar këtë fjalë. Hanif domethënë me qenë i mënjanuar, i distancuar nga shirku dhe fetë e kota dhe i përqendruar në fenë e drejtë dhe të pastër në teuhid. Ibrahimi alayhi salatu wassalam është babai i profetëve, është Imamul Hunefa, prijësi i njerëzve të pastër që adhurojnë Allahun e Lartësuar një të vetëm dhe nuk i bëjnë shok Allahut të Lartësuar. Allahu i Lartësuar e ka urdhëruar profetin sallallahu alaihi wasallam në Kur'an që me ndjek rrugën e pastër el hanifije, të cilën në cilën ka qenë Ibrahimi alayhi salatu wasallam, thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. E pas kësaj, thot Allahu i Lartësuar në Kur'an, ne të frymëzuam ty për të ndjekur rrugën e fetare, të pastër dhe të drejtë, larg shirkut, në të cilën ka qenë Ibrahimi alayhi salatu wassalam, i cili nuk ka qenë prej idhujtarëve. Pra feja e pastër dhe e drejtë e Ibrahimit alayhi salatu wassalam, el hanifije, është të adhurosh Allahun mukhlisan lahu din, duke e bërë adhurimin vetëm për Allahun dhe për askënd tjetër veç Tij. Të adhurosh Allahun. Ç'është adhurimi? Adhurimi do të thotë t'i nënshtrohesh Allahut me dashuri e madhërim. Në zbatim të detyrave fetare dhe largimin nga haramet, në përputhje me ligjet, mësimet që kanë sjellë profetët e Allahut të Lartësuar. Kjo në një kuptim më të përgjithshëm. Ndërsa Ibn Tejmije, Allahu e mëshiroftë, thotë, adhurimi është një term, një fjalë, një term që përfshin të gjitha fjalët dhe veprat që i do dhe i pëlqen Allahu i Lartësuar. Përfshin bindjet, besimin ke Allahu, ke melajket, ke librat, ke të dërguarit. Kjo është bindja në zemër. Njohja, bindja që kemi në zemër, pranimi me zemër. Përfshin pohimin me gojë, pohim shahadetin me gojë. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Përfshin adhurimi gjithashtu dhe ato që quhen punë të zemrës apo ndjenja shpirtërore si dashuria për Allahun, frika prej Zotit, shpresa për të mirat e Allahut, mbështetja ke Allahu, përfshin dhe punët e gjymtyrëve, Dhe të gjithë i keni parasysh si namazi, zeqati, urdhërimi për e tjerë. Të adhurosh Allahun, feja e drejtë dhe e pastër e Ibrahimit alayhis salatu wassalam. Rruga fetare e Ibrahimit alayhis salatu wassalam është të adhurosh Allahun të vetëm, pa i bërë shok Allahut të lartësuar. Duke e bërë ibadetin të pastër për Allahun. Ka thënë Allahu i Lartësuar në Kur'an, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa." Ata qenë urdhëruar veçse që të adhurojnë Allahun e Lartësuar duke e bërë adhurimin të pastër dhe të sinqertë për Allahun. Për këtë fakt, për të ndjekur rrugën e pastër të Ibrahimit, për të adhuruar Allahun një të vetëm pa i bërë shok, Allahu ka urdhëruar gjithë njerëzit. Gjithë njerëzit me këtë gjë janë urdhëruar. Për këtë i ka krijuar Allahu i Lartësuar njerëzit. Ashtu siç ka thënë Allahu i Lartësuar në Kur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Unë i krijova xhinët dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Se lind pyetja, kush është urtësia e krijimit të njeriut? Adhurimi i Allahut. Të adhurosh Allahun pa i bërë shok atij. Domethënë të adhurosh Allahun pa i bërë shok atij asgjë. Gjëja më e madhe për të cilën e ka urdhëruar Allahu është teuhidi. Dhe teuhidi do të thotë të njësosh Allahun subhanahu wa taala në adhurim. Teuhid do të thotë besosh që diçka është një dhe ta bësh diçka një, ta njësosh diçka. Ë kjo nga ana gjuhësore. Teuhidi në pikëpamjen fetare është besimi se Allahu i Lartësuar është një dhe i vetëm në atributet hyjnore, në veprat e tij. Njësimi i Allahut në adhurim, të adhurosh Allahun vetëm pa i bërë shok, domethënë adhurimet janë veprimet e njeriut, njeriu t'ia drejton adhurimin vetëm Allahut dhe askujt tjetër veç tij. Dhe gjithashtu të mos të besosh se Allahu është një dhe i vetëm në atributet e tij dhe në emrat e tij, në cilësitë dhe në emrat e tij. Teuhidi ka tri lloje, teuhidi rububije, teuhidi uluhije dhe teuhidul esma wa sifat. Teuhidi rububije, njësimi i Allahut të lartësuar në krijim, në sundim. dhe në rregullimin e punëve të gjithësisë. E thënë ndryshe, të besosh se Allahu është një në atributet hyjnore. Krijimi është atribut i Zotit, s'ka krijues tjetër veç Tij. Është atribut hyjnor. Sundimi është atribut hyjnor, nuk ka sundues tjetër veç Allahut. Rregullimi i punëve të gjithësisë gjithashtu është atribut hyjnor, nuk rregullon punët kush tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Tauhidul uluhiyya, njësimi i Allahut në adhurim. T'ia kushtosh të gjitha adhurimet Allahut subhanahu wa taala dhe askujt tjetër veç Tij. Tauhidul asma wa sifat, të adhurosh Allahun një të vetëm pa i bërë atij shok. Ë Autori këtu ka thënë se tauhidi është njësimi i Allahut të lartësuar në adhurim. Pse e ka përfshirë të gjithë tauhidin ke njësimi i Allahut në adhurim dhe s'i ka përmend të tria llojet? Arsyeja është e para sepse kundërshtia mes profetëve dhe popujve të tyre është ke tauhidi i adhurimit. Popujt e kanë pranuar që ka një Zot dhe i kanë pranuar atributet hyjnore. Kush na ka krijuar Zoti? Kush na furnizon Allahu? Kush e sundon gjithësinë Allahu? Kush e rregullon punët e gjithësisë Allahu? Kush meriton adhurimin? Këtu ka kundërshti. Ca thonë që e meriton Allahu, ca thonë që mund të adhurohen dhe të tjerë veç Allahut subhanahu wa taala. Ndaj autori ka përmendur vetëm këto. E dyta, arsyeja e dytë pse autori përmend vetëm tauhidin uluhije është se tauhidi uluhije i përmban dhe dy llojet e tjera të tauhidit. Ai që njëson Allahun në adhurim, e ka pranuar që Zoti është një i vetëm. Është sunduesi i vetëm, është krijuesi i vetëm, është rregulluesi i punëve të gjithësisë. I pranon atributet, emrat dhe cilësitë e Zotit subhanahu wa taala, sepse pranimi që Zoti është një që Allahu është Zoti i vetëm dhe krijuesi i vetëm, e shtyn njeriun që me adhuru një Zot dhe mos me i bë shok Allahut subhanahu wa taala në adhurim. Po cila është gjëja më e madhe që ka ndaluar Allahu? Gjëja më e madhe që ka ndaluar Allahu i lartësuar është shirku. Kjo është gjëja më e madhe që ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Shirk do të thotë me bë ortak, me i vën shoq, shok diçkaje. T'i bësh shok Allahut domethënë me i vën ortak Allahut subhanahu wa taala. Kjo është gjëja më e madhe që ka ndaluar Allahu. Kjo është padrejtësia më e madhe, Inne shirke la dhulmun adhim, me të vërtetë shirku është një padrejtësi e madhe. Shirku është e kundërta e teuhidit, ndaj shirkun e konstatojmë në të tria llojet e teuhidit. Ka shirk në rububije, kur njeriu atributet hyjnore ua vesh krijesave, beson se ka krijues tjetër veç Allahut, mohon Zotin, kjo hyn ke shirku në rububije. Beson se Zoti është i shkrirë ke krijesat, siç besojnë panteistët, për shembull, krishterët besojnë se Zoti është i mishëruar me Isain, apo Isai është manifestim i Zotit, e e kështu me radhë. Shirku në uluhije, me adhuru diçka tjetër veç Allahut, me i bë shok Allahut të lartësuar në adhurim. Shirku në el esma wa sifat, kur njeriu besim beson se ka të barabartë me Allahun subhanahu wa taala në atributet, në cilësitë, në emrat e tij. Kur njeriu emrat e Zotit ua vë idhujve, këto janë devijime në emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala. E përgjithshmja është se shirku do të thotë që njeriu të barazojë krijesën me krijuesin, të krahasojë krijuesin me krijesat ose të krahasojë krijesat me krijuesin. Prandaj Allahu i Lartësuar ka thënë në Kur'an se banorët e zjarrit të xhehenemit kanë thonë, do të thonë Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Me të vërtetë ne kemi qenë në humbje të qartë se ne ju kemi bo juve të barabartë, ju kemi barazuar me Zotin e gjithësisë. Shirku në një aspekt tjetër ndahet në dy lloje, shirku i madh dhe shirku i vogël. Shirku i madh, duke marrë parasysh se të nxjerr apo nuk të nxjerr nga feja, shirku ndahet në i madh dhe i vogël. Shirku i madh e nxjerr robin nga feja, ndërsa shirku i vogël nuk e nxjerr njeriun nga feja. Shirku ndahet në i dukshëm dhe i padukshëm. Shirku i dukshëm mund të jetë vepra, mund të jenë thënie. Shirku i padukshëm është si për shembull ë kur njeriu synon të tjerë veç Allahut të lartësuar me adhurimet që bën. Ka mundësi që të jetë mushrik krejt i dalë nga feja, ka mundësi që të jetë domethënë të bjerë në syefaqësi, bën një farë shirku që quhet shirku i vogël. Ë shirku i dukshëm ndahet në shirk në vepra dhe në shirk në thënie. Ka shprehje që janë shirk. Dhe ka dhe thënie të cilat janë shirk. Shprehjet mund të jenë shirku i madh dhe mund të jenë shirku i vogël. Për shembull, betohesh diçka tjetër veç Allahut është shirku i vogël. Ndërsa kur njeriu lutet dikujt tjetër veç Allahut është shirku i madh. Dhe shirku në vepra mund të jetë ka vepra që janë shirku i vogël dhe ka vepra të cilat janë shirku i madh. Shirku i madh siç e thamë është kur njeriu i kushton një adhurim dikujt tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Llojet e shirkut të madh. Dijetarët kanë thënë që ka shirk në lutje, me iu lut dikujt tjetër veç Allahut, shirku në ligjvënie, kur njeriu beson si të lejushme diçka që e ka ndaluar Allahu i Lartësuar, ose beson si të ndaluar diçka që e ka lejuar Allahu i Lartësuar, kur njeriu beson se ka të drejtë dikush tjetër veç Allahut të Lartësuar të vëjë apo të bëjë ligje, ky është shirku i madh që e nxjerr nga feja, ndërsa në rastet e tjera kur njeriu besimin kundrejt ligjeve e ka të saktë, mirëpo kundërshton Allahun subhanahu wa taala në aktet e qeverisjes, në vendimmarrje, vendime gjyqësore, vendime administrative e kështu me radhë, Quhet gjynah i madh kufër i vogël, po jo kufër që e nxjerr nga feja, siç vjen nga Abdullah ibn Abbas dhe të tjerë. Shirku në dashuri, lloji i tretë. Shirku në bindje, lloji i katërt, po këto çështje kanë nevojë për shkoqitje dhe inshallah taala do sqarohen më pas. Autori ka thënë, gjëja më e madhe që ka ndaluar Allahu i Lartësuar është shirku, wa huwa da'watu ghayri, ai do të thotë që t'i lutesh dikujt tjetër veç Allahut të Lartësuar. Këtu autori ka përmendur shirkun në adhurim. lutjen e tjetërkujt veç Allahut të Lartësuar dhe nuk i ka përmendur llojet e tjera të shirkut se kjo është kjo është më e rrezikshme, kjo është më e përhapura, ndaj autori e ka veçuar, por kjo nuk do të thotë se nuk ka forma dhe raste të tjera shirku, të cilat janë shirku i madh. Shirku ka rrezikshmëri shumë të madhe. Shirku i madh, po përmendim pasojat tashmë të shirkut të madh me pak fjalë. E para, kush bën shirk të madh del nga feja. E dyta, Kush vdes në shirk të madh ka për të qenë gjithmonë në zjarrin e xhehenemit. E treta, kush vdes në shirk të madh, paraqitet me shirk të madh para Allahut të Lartësuar, Allahu nuk ia fal kurrë gjynahun. Gjithmonë do të jetë në zjarrin e xhehenemit, Allahu na ruajt prej tij. E katërta, kush vdes në shirk të madh, Allahu subhanahu wa taala ia asgjëson gjitha punët e mira që ka bë. S'ka për të fituar gjë prej tyre në ditën e gjykimit. Argumenti për sa u tha, thotë autori, është fjala e Allahut të Lartësuar, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Adhuroni Allahun dhe mos i bëni atij shok asgjë. Ky është ky ajet flet për të drejtën e Zotit. Ky është ajeti i 10 të drejtave në surën Nisa. Allahu i Lartësuar ka përmendur 10 drejta, të drejtën ndaj Allahut, të drejtën ndaj prindërve e kështu me radhë. Dhe e drejta kryesore është e drejta ndaj Zotit, që është ta adhurojmë të vetëm pa i bërë shok. Allahu i Lartësuar ka filluar të drejtat pra me të drejtën më të madhe dhe më të rëndësishme që është me adhuru Allahun. Adhuroni Allahun dhe mos i bëni shok atij asgjë. Ka përmendur me adhuru Zotin dhe mos me i bërë shok. Çka do të thotë se nuk realizohet adhurimi i Allahut pa mohimin e shirkut dhe pa largimin nga shirku. Kush adhuron Zotin, po nuk mohon shirkun, nuk e dënon shirkun, ai nuk është musliman, nuk është njësues i Allahut të Lartësuar, duhet me i pranu të dyja, me i bë dhe me i pranu të dyja, me adhuru Zotin dhe me mohu shirkun dhe me u larguar nga shirku. Dhe në fakt, la ilaha illallah përmban pohim, mohim dhe pohim. Të mohosh adhurimin e të tjerëve veç Allahut dhe ta pohosh e ta bësh adhurimin vetëm për Allahun subhanahu wa taala. E lus Allahun t'i bëjë të dobishme këto që dëgjuam. Këtu po e mbyll mësimin, do të vazhdojmë inshallah taala me pjesën tjetër të mbetur librit në.